Zoti Kryeministër, të nderuar kryesues bizneseve, kryesues të Ministrisë Financave dhe Ekonomisë. Sot prezantojmë një aktivitet rëndësishëm, atë të programit të nxitjes punësimit, një program të cilin e miratuam në fund të muajit korrik dhe që sot duam ta ndajmë së bashku me profesorët e bizneseve të cilët kanë pasur eksperiencat e tyre të para. Po përpara se të shkojmë te kjo dhe zonja Doja të merja pa kohë për të kthyer kokën mbrapa dhe për të parë çfarë kemi bërë në këto 7 vite. Së pari, në fokus qeverisës ka qenë gjithmonë jo vetëm rritja ekonomike, ajo cilësore, inteligjente, por mbi të gjitha rritja e punësimit, i cili shkon me të njëjtin trend dhe shkon në cilësim e rritjes, në atë që është një punësim i shëndetshëm. Në 7 vjeçarin e fundit, për herë të parë, rritja ekonomike është përkthyer me një rritje të punësimit. E thënë ndryshe, në fund të vitit 2019, ne njohëm numrin më të ulët papunësisë në 11.2%. Është njëkohësisht një arritje edhe po e krahasojmë me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Në Shqipëri, në fund të vitit 2019 kemi 698.000 të punësuar nga 450.000 të punësuar në fund të vitit 2012 dhe konkretisht një arritje me 55% të punësimit. Ku synojmë? Synojmë jo vetëm një punësim në numër, por dhe një punësim cilësor. Dhe për këtë arsye, ne miratuam vitin e kaluar një ligj shumë të rëndësishëm, atë të nxitjes punësimit, i cili jo vetëm krijon një bazë juridike të shëndetshme dhe për bizneset, por dhe për agjensinë tonë kombëtare të punësimit dhe nxitjes së arsimit profesional, por mbi të gjitha krijon mundësinë edhe të një baze të rëndësishme për të ndjekur në raport me të gjithë instrumentat që po përdoren aktualisht. AKPA, që është Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Arsimit Profesional, për të bërë këtë rritje cilësore, jo vetëm ndërmjetëson punësimin midis biznesit dhe punëkërkuesve, por nxit arsimin profesional dhe prandaj të futura të dyja në një fokus dhe në një agjenci, kjo është shumë e rëndësishme. Kemi ndërmjetësuar 190.000 punësime nëpërmjet zyrave të punës në harkun kohor të 7 viteve. Dhe jemi të ndërgjeshëm që kemi shumë punë akoma për të bërë, dhe jo vetëm nëpërmjet 3 programeve që do prezantojmë sot, por përgjatë gjithë kohës në vijim. Përpara se të kalojmë te programet dhe nevoja për këto 3 programe, dua të ngelëm pak tek situata që të gjithë ne ballafaquam në fillim të këtij viti, ajo e pandemisë, që për gjithë bizneset ka qenë një situatë e vështirë për të përballuar dhe në fokus të gjithë mbështetjes së menjëhershme të qeverisë ka qenë eliminimi i të dalurit nga tregu i punës. Pra, nëpërmjet paketës parë dhe të dytë, synuam jo vetëm paketën e luftës, por synuam edhe nëpërmjet garancisë së parë sovrane që bizneset kishin një mundësi, jo vetëm likuiditeti, por nëpërmjet pagave të largonin sa më pak persona nga tregu i punës. A rritëm 100%? Është e pamundur. Megjithatë, sot kemi të regjistruar 88.000 të papuna AKPA nga 66.000 që ishën në fund të shkurtit. Dhe nevoja për të adresuar këtë numër me 20.000 të rritur të punëkërkuesve apo të tjerë që shpresojmë të jenë sa më pak, na çoi drejt një pakete e cila ka 3 komponentë dhe unë do t'ja lija fjalën zonjës mësministre për t'i prezantuar dhe bizneset pastaj për të komentuar ata që kanë pasur eksperjenca të mira, shpresoj për ta ndarë me ne. Faleminderit. Mikrofonin. Përshëndetje të gjithëve. Shumë qenë si që prezentoj sot programet e dedikuara të punësimit për të gjitha ata persona të cilët kanë dalë pa punë si pasojë e COVID-it. Programi në vetvete, sikur sa e përmendi dhe ministra, synon të mbështesë të gjithë ata punëkërkues të papunë, të cilët dolën nga tregu i punës gjatë periudhës 10 mars deri 23 qershor, ku i gjithë këtë aktiviteti ekonomik u rikthye në normalitetin e tij. Programi në vetvete ka 3 lloj paketash të ndryshme. Paketa e parë është programi i punësimit 4 mujor, paketa e dytë është programi i punësimit 8 mujor dhe paketa e tretë është programi i punësimit 12 mujor. Programi i parë dhe programi i dytë, 4 dhe 8 mujor, targetojnë ata të cilët të gjithë ishin të regjistruar pranë drejtorisë përgjithshme të tatimeve, figuronin të punësuar gjatë kësaj periudhe dhe financon për programin 4 mujor, financimi është në nivelin e 2 pagave minimale, ndërkohë që mbulohen edhe 4 muaj kontribute të punëdhënësit për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore.
Kjo mund të jetë, ky mund të jetë një program shumë i volitshëm, sidomos për sektorin e turizmit, që mund ta shtynë edhe më tej sezonin e turizmit. Programi i dytë shumë i rëndësishëm është ai 8 mujor, ku niveli i përfitimit dyfishohet, po flasim për 4 paga minimale dhe 8 muaj kontributet e punëdhënësit. Një kategori e veçantë që për ne ka patur shumë rëndësi ishin dhe të gjithë ata të punësuar gjatë periudhës përpara pandemisë, por që jo nuk ishin të regjistruar formalisht në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve. Ne kemi menduar edhe një program të dedikuar për të gjithë ata persona që vetë deklarojnë që ishin të punësuar informal dhe në këtë rast bizneset që janë të gatshëm për të marrë këta individ në punë, do të përfitojnë nga 12 muaj kontribute të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, dhe në këtë rast bëhet fjalë si për kontributet e punëdhënësve, ashtu edhe për kontributet e punëmarrësve. Ministra e përmendi pak më parë, ne kemi patur një rritje të numrit të personave të cilët janë të regjistruar pranë zyrave të agjencisë punësimit si punëkërkues të papunë. Në fund të 3 muajorit të dytë, në fund të qershorit, ky numër rezultonte në 84.718 persona. Jo të gjithë këta individ i përkasin pikërisht programeve që janë të dedikuara për Covidin. Unë do doja që të nënvizoja që ne kemi edhe programe të tjera që targetojnë të gjithë gamën e punëkërkuesve të papunë, dhe këto janë programe të cilat janë aprovuar nga Këshilli i Ministrave në ditin 2020 në janar të këtij viti, dhe konkretisht janë tre programe që unë do doja t'i prezantoja gjithashtu. Është programi i punësimit, programi i formimit nëpërmjet punës dhe programi i praktikave profesionale. Në terma të përgjithshme, programi i punësimit parashikon një financim prej 4 pagash minimale dhe 12 muaj kontributesh të punëdhënësit për të gjithë ata të cilët janë të gatshëm për të punësuar, personat e regjistruar pranë zyrave të punës. Këta persona duhet kënë të qenë të regjistruar të paktën 3 muaj si punëkërkues të papunë. Kozgjatja e programit është 12 muaj dhe bizneset mund të përfitojnë deri në 20% të forcës aktuale të punës që ata kanë të regjistruar, me një numër maksimal përfitusish 21 persona për secilin prej bizneseve. Një element shumë i rëndësishëm është jo të gjithë personat janë një lloj vulnerabël në tregun e punës, dhe bazuar në vulnerabilitetin e kategorive të ndryshme, ne kemi parashikuar edhe përfitime në nivele të ndryshme. Nëse ne flasim për ato për nënat kryefamiliare, për romët dhe egjiptianët, për viktimat e dhunës e të tjera, programi parashikon jo vetëm 4 paga minimale, por parashikon 6 paga minimale. Për personat me aftësi të kufizuar, një tjetër grup që ka të vështirë të integrohet në tregun e punës, programi parashikon 12 muaj të plotë të pagës minimale dhe sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Programi i dytë është programi i formimit nëpërmjet punës. Ky është një program që jep mundësi të gjithë atyre personave që nuk kanë një zanat, që nuk kanë një punë të mëparshme apo eksperiencën e duhur për të integruar vetë në tregun e punës, një program 12 mujor që mundëson atyre në fillimisht formimin e tyre profesional në ambientet e një biznesi dhe më pas punësimin e subvencionuar. Konkretisht, gjatë periudhës 4 mujore të trajnimit, individët përfitojnë pagën minimale, ndërsa biznesi gjatë gjithë periudhës 12 mujore të programit përfitojnë kontributet e punëdhënësit. Gjithashtu, është parashikuar edhe një blerë nominale për ata persona që do të jenë mbikëqyrës të personave që janë duke u trajnuar. Edhe në këtë rast në këtë program ne po flasim për një numër maksimal përfituesish deri 21 persona për biznes. Programi i tretë është programi i praktikave profesionale. Si program, ai targeton të gjithë ata që janë diplomuar brenda 24 muajve të fundit dhe i mundëson një praktik në sektorin privat. Ne kemi goxha eksperiencë të konsoliduar për pjesën e praktikave në sektorin publik, por në këtë rast bëhet fjalë për praktik të mirëfillt në sektorin privat. Në këtë rast, përfitimi është 6 paga në vlerën 50% të pagës minimale, i cili i jepet personat që është i përfshirë në program, dhe programi zgjat deri në 6 muaj në totalitetin e tij. Disa shpenzime ekstra, përfitime ekstra të parashikuara për grupet vulnerabël në veçanti është një bonus për shpenzimet e transportit, sidomos për gratë kryefamiliare ose ato që ndodhen në zona